është një ditë që publiku dhe qytetarët e Republikës Kosovës janë duke forë se dyrët e kuvendit Kosovës po mbyllen dhe kuvendi Kosovës po bllokohet. E kot edhe ju të nderuar përfaqësues të mediave e gazetorë që e pat sfidë çosjen edhe mundësinë që ne qenë të bashkërisht me neve në qëllimin e vetëm me informu qytetarët e Kosovës saktësisht se çka është duke ndodhur, sidomos në javën e fundit, po edhe sot me rendin kushtetues, me cënimin e kushtetuesës dhe me çosjen edhe tendencën e organizatës e cila organizat banditeske e cila është e veshur me petkun e pushtetit dhe përmes pushtetit presionon e rendin kushtetues dhe potencon me fuq shoqërinë tonë vendin tonë në një anarki të plot. Ne jemi bashkërisht me deputet e Partisë Demokratike të Kosovës dhe Aleancës, që të duhet të falenderoj për me bë punën tonë. Neve mandatin e ka dhënë populli, na ka dhënë qytetarët e Kosovës. Nuk na ka dhënë mandatin Albin Kurti, edhe nuk mundet me na dhënë. Andaj me qëllimin që me mbrojt shtëpërshmërinë, me qëllimin që me funksionalizu kuvendin, deputetë e Partisë Demokratike të Kosovës janë drejtuar në shkresë zyrtare kryesues të seancës dhe drejtori në mënyrë që vazhdohet seanca, deputetët të zgjidhen dhe të funksionalizohet kuvendi, institucioni më i lartë i vendit. Përkundër kërkesës tonë, nuk ka gjetur mbështetje dhe nuk është thirrë vazhdimi i seancës, andaj ne kemi vepruar drejt dhe jemi ardhur këtu ku e kemi mandatin edhe për çka na ka dhënë qytetarët e Kosovës në përfaqësu në mënyrë që me përcjell si qëndrim tonë politik pro funksionalizimin të kuvendit dhe me kthy Kosovën në binar kushtetues që është duke rrëshitur prej ditës ditë dhe tash është duke u kriju si shembull që realisht nëse organizata banditeske nuk e respekton kushtetutën, atë shkruhet fika logjike pse në biznes privat atë duhet të pamu tapimin. Nuk të shkel kushtetutën pse nëse më shkel ligjin. Po është më shumë se alarmante, më shumë se shqetësuese dhe sigurisht që ne do të vazhdojmë me qëndrime dhe me aktivitetet tona politike. Hapi parë është kuvendi i Kosovës, këtu ku duhet të mbyllen dhe të gjejë zgjidhje dhe të funksionalizohet kuvendi dhe të ketë stabilitet funksional institucionet e Kosovës. Dhe sigurisht që nëse shtetën mundësit mrena kuvendit të Kosovës, do të jenë hopa tonë tjerë, të guximshëm dhe të vendosur për me mbrojt demokracinë, për me mbrojt shtetin, edhe për me siguri respektiv qytetarëve në shtetin tonë, i cili është i ndërtuar si rezultat i sakrificës burrave e grove, brez pas brezi, dhe gjokut dëshmorëve e martyrëve, andaj e kemi amanet me rujt, me mbrojt, me punu me ndëshmëri dhe me përgjithësi. Që 18 muaj, prej kur Albin Kurti dhe vetë vendosja kanë fuqinë më të madhe politike, në këtë vend nuk ka stabilitet edhe nuk ka normalitet. Çdo herë kem alarm, kem reagu, mirë po kjo çka është duke ndodhur aktualisht, sidomos javën e fundit, është përtej asoj çka mundet edhe me imagjinu. Pra, rënohet tërësisht rendi kushtetues në vendin tonë dhe tërësisht institucionet tona janë jashtë funksionit. Po as nuk kemi qeveri, as nuk kemi president, as nuk kemi kuvend funksional. Shtrohet pyetja çka është duke funksionuar, çka kemi funksionore aktualisht. Dhe po ne, po ju kërkoj edhe juve ndërru media, po ju kërkoj gjithë qytetarët e Kosovës, ju kërkojmë bashkërisht që me e alarmu, me ngrit zonën edhe me reagu bashkërisht, masovikisht, kundër ti njeriu i cili është duke tentu me energjinë, çosjen dhe veprimet e tij zhbë shtetin e Kosovës. Faleminderit shumë për prezencën. Ne jemi këtu sot me ftesën e grupit parlamentar Partisë Demokratike për të ushtruar një funksion tonin që është jetik për Kosovën sot. Sovraniteti i takon popullit, i takon institucionet zgjedhura dhe ne që jemi këtu që po jemi të zgjedhur. Bllokimi i kuvendit Kosovës është senim i sovranitetit
rendit kushtetues dhe demokracisë. Ne nuk do të lejojmë në asnjë formë, në asnjë mënyrë që të dhunohet e drejta e qytetarëve me qenë kuvend dhe pas institucione. Të tri normat kryesore, cilat e rregullojnë funksionimin e këtij kuvendi janë shkelë. Neni 66 të Kushtetutës, akvendimi i gjykatës kushtetuese Neni 140 dhe rregulloria e punës për numrin të 48. Çfarë do justifikimi është tentim për me bloku votën e lirë qytetarëve që të pasojnë ne. Këtë u të dalejën, u falenderoj. Unë dola mi taku disa bashkëdhëtar që janë miq prej Evrope, por edhe shtete tjera që kanë pasur edhe kërkesë marrë me vizitu kuvendin, ndërsa blokada institucionale, se ta quaj blokada e konstruimit e kuvendit, është e parësyeshme, është e panevojshme, ngrit tensione, polarizon shoqërinë edhe e dëmton demokracinë në Republikën e Kosovës. Ne kur të kemi vendim politik të grupit parlamentar, sigurisht ato edhe do t'i kuptoni, po sot ka qenë edhe ashtu ditë e hapur për vizitat e bashkëdhëtarëve. Pjesëmarrja politike, organizimet politike, grupe politike janë në arsyen sepse nuk po konstruohet kuvendi. Ne vetëm mund të thrasim atë të cilin e ka bloku për shkak të moshës kryesuesin zotëri Dehari që ta thresë seancën e rregullt edhe të krijohet mundësia e institucioneve të reja nga dalën nga zgjedhjet e qershorit. Këtë pyet në Lumir Abdigjika. Edhe për këtë pyet në Lumir Abdigjika. Gzim. Ju a keni prek dikon me dorë, ju a keni prek dikon të kur e ku në kohë. Atja u bika i shefe ujë që përët me zbut vagzonin. Po thua, që aty ka ra një veri seancë. Që aty ka ra një veri seancë. Bravo. Hajde, a ka mo? A ka edhe na i kush? A ka mo? Në mirë, merri. A dam prap? A dam prap e dashur? Gjuj prap. A dam prap? A dam prap? E mirë je. E mirë je Albon. Kjo që s'po e thëni seancën. Nëse përsëri shkojmë në zgjedhje. Prandaj nuk Po shkoni jam. Terni kush ti s'u në program problemi u milioni tjetër. Po me Po problemi me dormos tu. Ç'është me dormos tu? Po je pishkë në kushtetutën. Po do me po pazar. Ja hajde. Ja hajde ti. Ç'është ju pe brek në kushtetutën. Po boni pazar. Për ju më e se pazar. Mos u prek. Ti më shtytëm, mos u prek. O legishti. Ora do të më do. Si zon, ja mos hajde. Do i dhon vendi. Mos na vallzoni, mos na shini pallovra, o domagog. Mos na shini pallovra, o domagog. Hajde. Çish ose na rrej dorën për shkak. Thirrë shkak, thirrë kutarin tan, edhe shkak. Hajde. Esë. Bani muar me neve me punë. S'është normale kjo. Me këtu pallovra. Jo pa këtë dërë me e kalzu pallovra. Shkone o do më vura.
mos bëna e gore. Me kohë jo normal, shqiptarët kishte të respektu kushtetutën. Mos bëna e gore. Mos bëna e gore. Si zdorohen këta të mojtë demokragji? Jo është e njëjtë, është 2 vjetë që të i thonë, keni të bloku këtë venin. Hajde të resoncën. Jo, pse? Jo keni problem marrëveshje. Hajde ne. Po çfarë marrëveshje me juve, bes? Do në marrëveshje ju. Mos ma propagandë këto. Pse po i konsultoni kuvendit dhe kurse ka uzë duken banale. Prandaj nëse këta mendojnë që kjo është forma që duhet shkojnë përpara, le ta bëjnë. Por këta kanë probleme të leadershipit dhe prandaj edhe veprimet i kanë të pakontrolluara. Klena. Por kundër demarkacionit dhe kundër Me kamera. Pra edhe njëherë, ne kur s'kemi gjujtur gaz lotësjellës, kur s'kemi pas ka uzë. Kur, vetëm atëherë kur veprimet tona politike, juridike nuk kanë krypun, kemi ndërmarrë dhe veprimet të tjera. Por, ta kur s'kan ka uzë, bëjmë veprimet të tjera. Këta njëherë thanë që i keni të i kaluar rafatin mos tirë në seancë. Tash po kërkojnë me thirë seancë, unë s'po i kuptoj për besë. Por ja që janë veprimet e tyre, janë akuzat e tyre të pabaza, le të vazhdojnë. Të ketë marrëveshje politike është paraprakisht shumë e rëndësishme, sepse mungesa e një marrëveshje politike çon në zgjedhje. Ju e dini sa shumë përpjekje kanë bërë kur e kanë udhëhequr seancën për zgjedhjen e presidentit. Kur ne i ftonim që të vinin sallë, ta nuk vinin, e bojkotonin kuvendin. Qytetarët nuk i kanë sjell kuvend për me bojkotu dhe me i pengu konstituimin e institucioneve të Republikës Kosovës. Prandaj edhe janë veprimet të tyre të pakontrolluara, për të cilat jam shumë e bindur që do të bëjnë. A mund ta lidhani rrugën? Ka dalë babla se se kemi jetë me mirë.